Duke qenë se data 18 ishte dita e fundit që që ne do të vlerësonim, pra që Komiteti Ekspertëve do të vlerësonte fluturimet me Britaninë e Madhe, duke qenë se ka disa informacione të shtuara që profesor Shbino do t'ju vënë në dispozicion mbi rritjen e rasteve e numrit rasteve të infektimeve në lidhje me variantin e ri, i cili ka sjellë një rritje të infeksioneve në Mbretërinë e Bashkuar. Komiteti ka marrë vlerësim që fluturimet me Mbretërinë e Bashkuar do të mbeten të pezulluara deri në datën 1 shkurt. Dhe më pas do të kemi një rivlerësim të këtij vendimi për këtë periudhë. Shumë faleminderit për vëmendjen, ndërkohë që ja kaloj fjalën profesorit Shbinës për një shpjegim të situatës dhe gjithashtu një detajim të grupeve të prekura përgjatë kësaj periudhe. Vendim i cili apo arsyetim i cili na ka bërë ne të marrim dhe këto vendime që unë sapo u paraqita.